i trisht ndahet nga jeta shkrimtari Ismail Kadare. Mëngjesin e sotëm një korik 2024 është ndar nga jeta shkrimtari Ismail Kadare. Kolosi i letrave shqipe mbylli syt për gjithmonë këtë të hënë. Gjeniu i letrave shqipe Ismail Kadare fitues e disa çmimeve letrare ndërkombëtare dhe i nominuar disa herë për çmimin Nobel. Ismail Kadare lindi në Gjirokastër në 28 janar të vitit 1936. Kadare është akademik politikan, ishte deputet i Kuvendit Popullor 1970-1982. Zvendës kryetari Frontit Demokratik dhe një ndër shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor. Si shkrimtar shquhet kryesisht për prozë, por kontributi i tij shtrihet edhe në dramaturgji, poezi dhe përkëthime. Nisi të shkruaj kur ishte ende i ri, fillimisht poezi, me të cilat u bë i njohur, dhe më pas dhe prozë, duke u bërë prozatori kryesor shqiptar. Deri më sot, veprat e tij janë përkëthyer në rreth 45 gjuhë ndryshme, duke qenë kështu përfaqësuesi kryesor i letërsisë shqipe në botë. Në vitin 1996, Kadare u bë antar i përhershëm i Akademisë së Shkencave Morale dhe Politike në Francë. Është nderuar me shumë çmime ndërkombëtare, mes të cilëve çmimin Man Booker International në 2005, çmimi Princi i Austrisë për artet në 2009 dhe çmimin Jeruzalem në 2015. Viteve të fundit ai e ndan kohën e tij mes Francës dhe Shqipërisë. Ismail Kadare është shkrimtari shqiptar më i njohur në botë. Është laureat i shumë çmimeve letrare, kombëtare dhe ndërkombëtare.